Zonja Lirin, vitin 1939, ke qënë vetëm një fmi, po si e kujton atë ka? Nuk i kisha mbushur 13 vjeç, pas atyre demonstratave spontane të rinis kundër okupacionit, që patën në rëndësi, sepse propaganda e fashistëve ishte që populli shqiptar i pakënaqur nga mbretërimi i Amexhogut i kërkonte Italisë ta shpëtonte nga ky shëndimtar. Si ishte lufta? Çfarë mban mend nga ajo kohë? Rezistenca brenda një qytet, që vajzat merrte pjesë në mbledhje antifashiste. Me e vështirë ishte të dilte në demonstrat. Unë për shembull syrin e kam humbur në demonstrat. Po shoqet i kujtoni, kanë ngelur gjallë në një pjesë prej tyre sot? Nga ish shoqet e mia, Rone Gjmije Hoxha dhe Vito Kapo, është moshë e madhe, 90 vjeç. Më kanë vdekur shoqet. Një nga një. Çfarë mendonit pas luftës? Në ratë të parë ishte gëzimi i madh njerë, sepse gjatë luftës na u vran shumë shoqe. Duhet thënë që filluan dhe diziluzionet. Ç'ishte komunizmi? Mendonim që do ishte një shoqëri e drejtësisë, një shoqëri e mirëqenies, me një fjalë një ylber, kur i thonë, që rendin pastia, po se kapën do të kur. A keni ndo një dhembje të veçantë për dikë që është pushkatuar pas luftës? Më ka ardhur keq në ratë të parë për vëlezrit Kokalari. Ata ishin njerëz të përparuar, njerëz demokrat, njerëz patriot. Kështu që vrasja e tyre më ka bërë shumë për shqipje. Nuk e di në rast se mund të krahasoni diktatorin Hoxha me dikë tjetër. Tani i shkollaj, moj bi. Të flasës për Enver Hoxhën. Nuk e di me kë mund të krahasohet. Me Çaushesku ndofta. Edhe ju jetuat gjatë, vazhdoni të jetoni akoma. Çfarë ju ka mbajtur frymën deri tani? Kur të arrish në moshën time, atëherë do më kuptosh. Edhe unë çuditem, të them të drejtën, edhe them, pas kam qenë shumë e fortë. Na njërë them do kishe qenë shumë mirë të kisha vdekur.